Zăvânsea companiei de regiuni Iugor, Verie, Krasniqi, Ibrahimi, njofton se compania rajonale ucesi të regiuni Iugor, njësi janë të randë, njofton konsumatorët e fshatit Dober de Lan se përshkak të strukturës e tokës ku gjendet burimi ujt në këtë fshat, furnizimi me uj nuk është i kualitetit të duhur dhe është vazhdimisht i turbullt. Andaj, Hidroregioni Jugor, njësia punuse në Tiranë, rekomandon konsumatorët e fshatit Dober de Lan që ky ujë të mos përdoret për pije dhe as për shërbimet të tjera të ambisrisë.